Kur ku morë dhe kalë në krejt, jem orë të krejt në i ka kohë, kjo rishtë të maru. Krejt në i ka kohë, shpija të anë që i këna posë. Me shupa, me uda, me... Rishtë i këna maru, matë mina se që i këna maru për pora. Krejt loqë që ka ndash. Jo është që se këtu nga kushë, ose më shënë marë në këto. Këtu bukë së një jetë njëri. Sa rogë ko, e qysh, tashti po flasë, se më shtine me fullë. Kur i mikon të bim që i kena onë ka 2.000, kishë njëri 5.000 marka i dhokë. Në në s'kishë në rruga dëpë të konë. Thoj, kjo orë fitovë të Kosova me lukë Dukatit keme hongën. Ata s'ka nga më kërgjau. Shka hangën më tashna? Për vjetja të pohën. Ko i ke njoj i vështri së konë, i djali rrisë për këta. Ko i ke orë shukë të i ke. Pare, po në avynë se lufta. Kur që ka po menë që shliru me në përpasë. Që jesë mi këto, që këj katun një unë s'ka posë sërba, që ajë tjetëri ka posë pëllëtë. Mushti ishti nalë gjynësa, shkije gjynësa u konë shqiptarë. Për gjynësin konë, s'ka ku gja. Ma është lirë, ma paqë, tybën e kanë posë Kosova kur, sa mund me mbojë një zatë të di. Kemi dhonë pora 3% që në tje, 3% që në gjithu. Djallin e ku posë matë masë e kjo. A i ka pagu 3%, që të na jetë ku mbojë të mëstrata, për shkanë dy vena unë po paguji. Djali së koni funcionë grekun. Pak, Zvicër akune, ka orë në shpi. E 3% që ne kemi pagu, te këtërti o nëllë. Tëri, una lufta, 3%. Për i shkonë të në jongën, dikush i joni atje. Nësë kemi ditë. Ta në i dulë. Që Kisa Mustafa i shkonë atje. Gjermani i kishë më lidhët parët. Ta në konë bëja bujar bukoshë, dreshë në malkune, në pëllot jenë konë. Për i tashtë. Ta shpekulosin, shpekulosin venin, që ta, ka muraj, unë në Gjermania, 30-40 vjetë gati, punë, edhe së në puna kur gjo, e këta ka punën. Bazenin shpje ka marruaj, a i kryqili, a i. Në delë punë në modë. Shpekojme ne, Ramosh Aradini, pa në thonë që një po flasë me fjallë drenët. Bazenin që i ka mrena dhe se ka kusha, kërkusha ka po. Ka i bone e tu. Pe i Glogjanit ka shku ka i në Prishtin, pasunia bobës, ku i bane ato parë? Krejt këtë venë me shqit, ty për një bazen të mjesën të amarrit. Krejt të me shqit. Jo, këtë në zgudzojmë, jo, thonë, ty po të thamë. Jo, të në pithë, politikanë me zgudzojmë, veç i kumë një që i kanë thonë. E kumë posë një që i mbjithë ke parët aty i vlashtë në sakonë, për të redit. Isha Mustafa dhe i kam ledhë parët, së kumë ditë nështë. Dhe nësë këna posë kohë me nejtë e me fulli, në këna posë me punu. Me punu këna posë, për i së bojtë e në këshamë. Ja të na u kry puna, u kry lufta, mas lufta u mora veshë, për para jo. Puna e nuk kam kundrej. Halal ju koshin, ka kanë shko të parë, dhe sot për një moj, shkat muj një moj, sot së nëllëna. Se kohë fukarohë me në jurë, sa të dushë. Familje e madhe e cila jeton në një fshat të vogël, ishte ajo e Emin Maliqajt në fshatin Dubrav të Suharekës. 16 antarë që ndajnë një sofër, që jetojnë në një strehë, 16 persona që presin të ushqehen, do të thotë shumë. Ndoshta mund të kishin do një munges nga ana materiale, por atë shpirtërore e kishin gjithmon plotë. Jemini thot se kishte pasur një jetesë të rëndë, ku si fëmi kishte ruajtur bagëtit, por si jetesa ka qenë më organizuar, pasi që në shtëpi dëgjoi fjala e vetëm një personi. Jetesën e kumë pas të keqe. Si thëmi, fëmi, jam konë ljopë të që ti katoni të vrashë i kumë rëvit. Jam konë i nëzera. Nëzera jam konë. E të na këna punu, këna fitu, këna bondë shka. Qëtë venë, e ku më bli me babën dhe me zekën, se jo vetë, me ta kemi bli krejtë qëtu. Valoj, drejt me të kalëzu, po të rejmë, nuk më thonë, të në jetë kishë në rejmë, një zëtë antarë kërë jemi do, po jo se shumë i konë, një 5-16. Ku më rënu me vlazën, dy vlazën, i kam një, kam gjyëtë, një kam qëtu. E me ta ku më rënu, bashkë teri, jemi do. Qëllin vit jemi do, ta shtype, nuk mu i me di, mas të të dhejtë të sejën e më ka dhek baba, i do mi mi. Po të me thonë, masani jemi do, jo për para, po masani. Dashnia atëheri të konë tjetër sen, dalon me këto me shumë sene. Shumë dalon, e tash e këna bo me hongër, me pije,
Ta në sene ta se do me një të kërkan. Unë e vot galdzojmë vete pe filimit unë e ljubë të ka thonë t'i kumë rrugë, kumë shkur në grajgja, kumë shu. Asë ke kumë pas 20 vjetë të kohë që ta që po rritë qëto. Asë 20 si kumë pas. Këna rënu bashkë, këna jetu bashkë, këna vetë një njëri bashkë. E kemi ditë ku shë ka, s'ka pas ku letë atërë, nuk ka pas. Po se ne grave ti nuk ima menë, se ne gjërgonë që ka në anunësët, që aty i lëshmi senët. E ta është ndryshim ka. Puka, ju fuka Allah ko konë, nuk ka pas, sot ko ma shumë, po ta është nuk ka. Nuk duhet asë djali me bab, asë baba me djali, asë kërkushisë. Ani pse ishte bari dhe pavarësisht situatës me serbët, Jemini kishte vendosur të shkonte në shkollë. Dirë në klasin e 6 ishte shkolluar në Serbi, kurse për të 7-ën dhe të 8-ën thotë se ka paguar shkollimin në Mushtisht. Në fillim bari, pastaj periudha e shkollës, por i ushtua dhe puna gjatë natës në Beograd. Jeta për të ishte ngarkuar. 4 vjet i kumë bonë Serbi, normale. Të vëna, kumë shkua në Beograd kumë bonu, të shkjet, të sërbë se po klaskesh, kjo delë në thajnë në televizor. E, aty e ku marrë dhe 56-ën në kanë shti me marrë shkollën se punas për ju matëshin, pa qare këna hi. Ku marrë dhe në vjetë gjithë, se kur u bëna ato glagullë i thëshë sërbishtën zisna. Sërbishtën e di mirë, po këto thysa duk disna mi bo. Se pak koktrosh të tomen të bolitë të okë në pi. E, të na ku marrë 7-ën dhe tjetën në Mushtisht. Të shqiptartë edhe pare ku më pagu. Që ku kam që ato në kom djallë djallit, i rrenshna, rrenshna këta. Mëso mirë se unë me pensje, a i ka shku një dhe udën që t'je kam. Po s'pe kallë me djallë me se 3 vjetë, 4 jim. E, ta ti tha këj dyshe i kishe. Tha, me dyshe dhe mi muan 2-300 e marë ka kone tërë. Pësu sa të tarën këta profesorët. Ta gjinja i kanë blikë, sajte me pare i kanë blikë ato. Të dveqarja u duke më konë. Unë nuk e kom dhonë asë i dinarë, nuk më shku në shkollë natës. Natën shku shmi. Ditën punë, natën atje. Vaj valoj, nuk e mbaj menë, biri bashkë që e mësu, se që në mësoj ke tapalis, me në zihin ke mrena. Gruë, në mësoj ke, kur më qitë kënë në hardë, kërit që e na. Jo më konë jofë do herë, tash nuk jam. Kur jam bo me ponu, ku më dalë, se ku më pritë me mre, baba në kërisë këtë në gjamë. Sa ati 5-6 duke më qu. E sot që më vete për nërshim, nërshimi ka bërë të madhe. Po isha la kuptojnë një kurë, se vinë të, lufta bëllë më shkun 4-15.000, edhe A5 për morën vesh. Vesh për viti më mene që kate, që kam i pas një 2 dina në gjepë, nuk e njësë babën asë nëmë. Për shoqërinë e ditëve të sotit, ai thotë se nuk është e vërtet, kurse gjatë kohës së tij thotë se nuk ka pasur gënjeshtra dhe ka pasur besnikri. Po ma vërtetë se që kjo juja po. Një që një se ma vërtetë të konë. Se poja po, konë juja ju. Ta shtërlen edhe ty i be mos del parasime vili. Po e po më do këtë ma kese se mu më kanë shku shesh nja. Shkam që i dëro kjo një 2 vjetë mas meja, 3-ja. Të qajnë kërë shikonë. Tjertë janë krejtë dekën. Edhe në, na i ditë edhe në përshkoj. Alo se më ka viza. Jemini tregon se gjatë kohës së luftës kishte qenë në Gjermani dhe ishte përfshirë në një organizëm që ndihmonte Kosovën në kohë lufte, por dyshon se ato para u keq përdorën. Kur ku marrë dhe kallë në krejt, jem marrë dhe krejt në i ka kohë, kjo rishë në marru. Krejt në i ka kohë shpijet anë që i këna posë, me shupa, me uda, me... Rishë i këna marru matë mira se që i këna marru për pora. Krejt loqë ka ndash. Jashtja se këtu nga kushë, ose përshë në marrë këto. Këtu bukë së një jetë njëri, sa rogë ka, e qysh, ta është i po flasë se mështine me fullë. Kër i mi konë të bimë që i këna onë ka 2.000, kishë njëri 5.000 marka i dhokë. Në në s'kishë në rogë ka dëpë të konë. Thoj, kjo orë fitoftë Kosova me lukë dukatit keme hongën. Ata së hangëm kërgjo. Shka hangëm të shna? Për vetja të pohën. Koj ke një i vështërisë, akoni, gjallë i rrisë për këta. Koj ke orë shokë të ke. Pare për në avynë se lufta. Kur që ka po menë që shliru me në përpas. Që jesë mi këtu. Që këj ka tunë jonë s'ka posë sërba, që ajë tjetëri ka posë pëllotë.
mushti ishti nal, gjynë sa shkije, gjynë sa konë shqiptare. Për gjynë se në konë, s'ka ku gja. Ma shlirë, ma paqë, tybën e kanë pas Kosova kur, sa mund me mbaj di zatë di. Kemi dhonë pora 3% atje, 3% gjithu. Djalin e ku pas matë masë e kjo. Ai ka pagu 3%, që ta ku të na jetë ku mbohet në mëstrata, për shkan dy vena unë po paguj. Djalin së koni punëzur grekun. Pak, Zvicër akune, ka orë në shpi. E 3% që ne kemi pagu, te këtë tërti o nëllë, tëri unë a lufta, 3%. Po e i shkon të nëjë hongër, dikush i joni atje, nësë kemi ditë. Të nëjë dulë, që kuj sa Mustafa i shkon atje. Gjermani i kishë më lidhët parët. Të nëjë konë bëjarë bujarë bukoshë të dresë në Malkunin, pëllot të nëjë. Po i tash shpekulosin, shpekulosin venin. Që ta? Ka mura e unë në Gjermania, 30-40 vjetë gati, punë, edhe së të puna kur gjo, e këta ka punën. Bazenin shpje ka marru aj, aj kryqili aj. Në delë punë e modë. Shukajme nej, Ramosha Radini, pa në thonë që një po flasë me fjallë të renët. Bazenin që e ko mrena dhe se ko kusha, kërkusha ka po. Ka i bune e tu. Pi Glogjonit ka shku ka i në Prishtinë, Pasunia babës, kuj bënë ato parë? Krejt këtë venë me shqitë, ty për një bazen të mjesën të marrëjtë. Krejt të me shqitë. Jo, këtë në zgudzojmë, jo, thonë, ty për të thamë. Këtë në pithë, politikanë me zgudzoj, veç i kumni që i kanë thonë. E kumë posë një që i mbidhe ke parët aty i vlashë në sëkonë, për të redit. Isha Mustafa dhe i kam lidhë parët, së kumë ditë në është. Dhe nësë këna posë kohë me nejtë e me fulli, na këna posë me punu. Me punu këna posë, pisa bojt e në këshamë. Ja të na u kry puna, u kry lufta, mas lufta u mora vesh, për para jo. Punë nuk kam kundrej. Halal ju koshin, ka kanë shkua të para, dhe sot po një moj, shkatë muj një moj, sot s'dollna. Se ka fukarove me një jurnë, sa të dushë. Gjendja në Kosovë 84-vjeçari e cilëson si katastrofë të madhe, ku korrupsioni është çdo kund. Mas njësie se doktore Dresh Mallku në Faqezis. Këtu është katastrofë. Nuk punon asë një për i Zotë, Zotë që duhet me mojtë u dhe sirë. Vesh me pare, me janë zegje. Shkua në ata, shumë që gjoli e më konë mu. Shumë dhe është të kryetari atje. Sarek. Kër shkuva në nuk më lanë me hitë e kërëtarja, jetë e unë e thamin gjo. Shkate ti, tha ti sa po duhet me shku, tha janë Prishtin, janë Beograd. Tha shqyush për në Beograd me shku, atje në Gjermani. Ja atje, tha janë, këtu s'ka. Pasha zotë, shka këm fol kesh. Me në zeta një 100 euro me të shtin gjepë që ta. Valoj e krynë punën ti për marak. Tha më s'fol e shto dhe reja, ja. Kejt me njoftën, me korupcian. Ligi ligj duhet më konë. Unë e këmarë nuk këmarë pismirit, unë e këmarë terminin me marë atje. Po më likë gruja pismitalit ma qiten edhe pruna gjallë në shpirë diqë këto. Unë për qefi se këmë asë jatë, ta në herë nëshë në atje. Valoj ma kje që jetë a 100 hisë se këto. Ma kje që. E tash, po shkojnë me grove, me thmingi, me sholarnojnë ma mirë. Po pojnë një këtu shka po thunë. Me Kosovë nuk ka kërkun, me vend tonë nuk ka kërkun. Për të gjithë ata të cilët tashmë janë jashtë vendit, Maliqa i shprehet i sigurt se do të kthehen. Ndërkaq, për ata që janë në Kosovë ka një këshill. Ai u thotë që të mos qenë dembel dhe të punojnë, pasi sipas tij edhe në Kosovë mund të bëhet gjithçka. Ko i ke dhënë një na zaviki djalim shkoi tha oj grua dha s'ka ku më shku vje këtu. S'ka çare bar këtu. Se këtu te baba ki shtëpinë, banesën, sobën, jargonin, krejt i ki pa pare. E atje krejt në dinarë. Unë e ku që jetën atje, unë këtë kanë zemë atje e më konë. Unë që tashë 2 vjetë, alo nuk i ka 2 vjetë që ku më varë vjetë atje. Edhe e di edhe gërbetin e shkam. Po unë e ku më pas keshë se pas dhe nuk ka kur gjahë. Rrugën ma dëbë të ku pas.